Kam 2 vite që së bashku me 2 gazetarë të tjerë ndërkombëtar, jemi marrë me hulumtim dhe të paktën ti Alban personalisht e din, edhe në Gjimedin Spahive din që unë kam qenë i arrestuar në Kosovë nga Euleksi dhe kam qenë 5 vite në përgjykatën, madje për të ushtru presion ndaj meje, më kanë dërguar në gjykatë të Veriut, do të thonë gjykata serbe andej, Euleksi, dhe akuzohesha për zbulimin e identitetit të dëshmitarve. Të njëjtën lojë kishte luajtur edhe Euleksi në Kosovë, kishte parapërgatitur dëshmitar, kishte pagu dëshmitar të rrejshëm që dëshmonin rrejshëm kundër krerëve të UÇK-s, dhe aty cila pjesë më ka shpëtuar mu pa u dënuar. Gjatë kohës kur ne po bënim një pauzë, policia hetus e Euleksit e kishin harru kamerën e këti dëshmitarit të hapur, të ndezur. Dhe ky po dëshmonte prej një vendi krejt tjetër, gjoja të panjohur. Dhe gjatë kësaj kohë ne dëgjum që polici i Euleksit po jep të instrukcione dëshmitarit se qëfar të dëshmon të kunder meje. Dhe ky ishte fatim që pastaj edhe u lirova nga akuza. Qartë, po ndërkohë që këto përgjime ekzistojnë, a mund të ndrojnë në rrjedhën e asaj çfarë po ndodh në proces? Absolut 100% mund të diskreditojnë komplet prokurorin pranë gjykatës speciale, por pse nuk janë publikuar dhe pse nuk publikohen, aja është, do me thonë, çështje kur ti punon në mënyrë ekipore, janë ekipa që morën vendim se kur të publikohen, pse të publikohen, është habit se pak që pala e avokatëve të presidentit Thaçi dhe të Kadri Veselit, avokatë shqiptarë, kanë qenë të njohur se ekzistojnë këto përgjime dhe janë në total 52 orë audioincizime, ka me mijëra SMS-a, por që këta nuk kanë tregu ndonjë interesim, sepse nuk është edhe çuditshme për mua, ne s'kemi tregu interesim për asociacionin, për ndarjet Kosovës, për gjykatën speciale, domethënë këta e mbrojnë Hashim Thaçin, Kadri Veselin, Recep Selimin dhe Jakup Krasniqin me kang, me çiftelia, mblidhen atje në Perota, na i kang mjaftura Hashim Thaçit, një 5 pluma në tavan, dhe kjo është e mjaftueshme për këta njerëz. Por ata njerëz kanë nevojë për mbrojtje juridike dhe për ta kuptu bota se në çfarë afera është rrezikshme, është përzi prokuroria speciale dhe agentët të cilët kanë luajtur rol, njëri si agent i CIA-s amerikane, personi numër 2 agent i FBI dhe personi numër 3 ka luajtur rolin e agentit të BND-s gjermane. Dhe mos harroni, a keni dëgju, besoj keni dëgju, që personi i cili u arrestu sonte në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ai Charlie, i shefi i FBI, ka pasur lidhje të drejtë për drejtë me njërin prej këtyre tre agentëve.